Përshëndetje Ina, gjukata e posaçme kalon në fuqi masat e sigurisë të vendosura më parë nga gjukata e Tiranës për 7 mjekët e akuzuar të spitalit e onkologjikut. Kujtojmë që më parë është hetuar nga prokuroria e Tiranës çështja e onkologjikut dhe më pas prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetentën duke ja dërguar dosjen SPAK-ut. Ditë më parë SPAK-u i dërgoi kërkesë gjykatës së posaçëm për të bërë rivlerësimin e masave të sigurisë për 7 personat e akuzuar në skandalin onkologjik. Dhe ditën e sotme gjykata e posaçme vendosi këto masa, më konkretisht masën arrest shtëpie për mjekun Edmond Gashi, masën detyrim paraqitje për koordinatorin pranë spitalit onkologjik në qysut të shtetasin Emiliano Lela, masën detyrim paraqitje për mjekën Alketa Pera, masën detyrim paraqitje për zvend drejtoreshën në qysut të Brikena Qirjazi, masën detyrim paraqitje për Halil Gashin, masën detyrim paraqitje për shtetasin Drilona Kishta dhe masën arresht shtëpie për farmacistin Florian Marku i akuzuar për veprën penale tregtim dhe transportimi mallrave që janë kontraband dhe ruetja apo depozitimi i mallrave që janë kontraband. Më konkretisht farmacisti Florian Marku, i cili është me masën arresht shtëpie, akuzohet nga prokuroria se ka kryer pra kontraband të ilaçes, pra ilaçe që përdoren për të kuruar pacient me kancer. Madje sipas dosjes së prokurorisë në farmacinë e Florian Markut është gjetur një spital i cili përdoret për të kuruar kancer me një barkod të spitalit onkologjik, pra një ilaç i cili është blerë me tender nga Ministria e Shëndetësisë. Madje në deklaratën e tij para gjyqtarëve Florian Marku nuk ka pranuar që ka njohje me mjekun Edmond Gashi, pasi akuzohet që të dy bashku bënin bashkëpunim duke i çuar mjekët tek klinika private Edmond Gashi dhe më pas të Florian Marku i shiste ilaçet që përdoreshin për të kuruar kancerin pacienteve të cilët më parë shkonin tek shtetet por drejtoheshin tek klinika private e mjekut Edmond Gashi. Në seancën e zhvilluar nga gjykata e posaçme. Po, përfundoje fjalinë se kam një pyetje pastaj. Po, më thuaj. Në seancën e zhvilluar në gjykatën e posaçme, avokatët e 7 akuzuarve kanë kërkuar shpallje mos kompetence nga prokuroria e posaçme pra nga SPAK-u, sipas tyre nuk është kompetencë e SPAK-u të hetoj çështjen e skandalit të onkologjikut, por kjo nuk u pranua nga gjykata e posaçme. Madje, nëse nuk do pranohej pra shpallje mos kompetencë, ato kërkuan masa më të buta sigurie për klientët e tyre, pra për 7 akuzuarit, por kjo kërkesë nuk u pranua nga gjykata e posaçme. Madje pas daljes së të akuzuarëve mjekut Edmond Gashi dhe mjekës Alketa Pere, pas përfundimit të seancës, ato u treguan dhe agresiv ndaj gazetarëve dhe medjeve, ku nuk ju përgjigjen pyetjeve tona, madje mjekja Alketa Pere tentoi të shtynte mikrofonet e të gjitha medjave. Dekord, Igli, praktikisht në këtë seancën e ditës së sotme, masat janë të njëjta, po akuzat kanë ndryshuar nga GKK-ja? Po, Ina, është e vërtetë, është shumë saktë, masat kanë ndryshuar, tashmë SPAK-u, prokuroria e posaçme, po heton skandalin e onkologjikut për 3 vepra penale, për veprën penale të korrupsionit, veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe veprën penale të kontrabandës së ilaçeve. Po ashtu nga burime nga prokuroria e posaçme, më bën me dije që po bëhet dhe hetim pasuror i 7 akuzuarve. Okej, ndërkohë çështja ka kaluar nga prokuroria e Tiranës tek SPAK-u, tani kërkohet sërish mos kompetencë SPAK-ut. Si argumentojnë avokatët këtë gjë? Si pas avokatëve të 7 akuzuarëve, veprat penale që akuzohen personat që ta kanë marrë në mbrojtje, nuk janë veprat penale të cilat do të hetohen nga SPAK-u. Por, prokuroria e posaçme theksoi që korrupsioni i kryer nga mjekët është mbi 50.000 lekë të vjetra, pra kemi parë në dosjen hetimore të prokurorisë së Tiranës, ku mjekët bën pazare midis tyre për kryerjen e operacioneve të pacientëve me kancer, të cilët i drejtojnë deri klinikës private të shtetit të Edmond Gashi dhe pacientët paguajnë deri në 5.000 euro pra për të bërë operacionin në klinikën private të mjekut Gashi. Kemi të bëjmë me veprën penale të korrupsionit, i cili është 50.000 lekë të reja e lartë që hetohet nga prokuroria e posaçme. Po ashtu kemi edhe veprën penale të kontrabandës, së ilaçeve ku është i përfshirë mjeku Gashi dhe farmacisti Florian Marku, i cili është posedon 3 farmaci dhe në bazë të dosjes hetimore të prokurorisë së Tiranës, e cila është një dozë voluminoze, dyshohet që ky person së bashku me mjekun Gashi bënë kontraband të ilaçeve që përdoren për të kuruar pacientët me kancer. Dhe sipas prokurorisë Tiranës, por edhe sipas prokurorisë së posaçme, veprat penale që akuzohen këto persona, 7 personat akuzuar, i përfshin një grup të strukturuar kriminal, i cila është tagër i prokurorisë së posaçme për ta hetuar. E fundit pyetje shkurtimisht, cila është data e radhës ose seanca e radhës për këta persona? Ke informacione?
Tashmë presim një tashmë hetimet kanë nisur nga prokuroria e posaçme nga Spaku, e cila do të vijojë hetimet. Nëse shtatë akuzuar do bëjnë apelim të masave të sigurisë, atëherë do jetë seanca e radhës në gjykatën e posaçme të apelit, ku do bëhet vlerësimi i masave të vendosura ditën e sotme nga gjykata e posaçme. Pas do vijojnë hetimet nga prokuroria e posaçme dhe më pas do vendoset dhe dërgimi i çështës për gjykim dhe më pas do ende seancat ku të pranimshmit do mbrohen në gjykatën e posaçme. Dakor, faleminderit Igli Çelmeta për gjitha detajet e përcjella drejt për së drejtin. Faleminderit juve. E ndërkohë në GKK Ovion që në